teleshikues të nderuar, sot është 8 marsi, dita ndërkombëtare e gruas. Ekipi i ngjyrimit ka dalur sot në terren që të shohim më përsofrim se çka mendojnë qytetarët tona për këtë festë, do të thotë për festën ndërkombëtare të gruas. E tani ne do të mundohemi që të marrim në intervistë disa nga këto. Mirdita, Mirdita Zoj. Ktheoni ka kamera, ju lutem. Shko baba i këtu nesh. Separi urime, urimet e të marrë. Shko dush vaj. Urimet e të marrë. Faleminderit, faleminderit. Shko ba këtu ne. Ju jeni nga Prishtina? Jo vaj, unë jam e Sarekes, e dajt i kam mushtisht, e këtu ko marrë musafir, se tezit i kam këtu ne. Aha, po cilat janë tezit tue? Qysh vaj spedish, atë thash, dajt i kam mushtisht, tezit e mija janë tezja shkurte, tezja shyret, motrat Mustafa, Safetja është atjene, e Saidja është këtune, tezja Nagji, ajo është jashtë, tezja Remzi, ajo met atjen mushtisht, ma, tezja Lumni, ajo martu në sopi. E me fali, po ju me qka mërëni, cilin është profesioni juaj? Harova me ju kalëzu edhe Safetja, Safetja ka met në Sarek, aja atjene ka met, e Saidja është këtune. A, Saidja është po, këtune. Po, po. Po, me fali edhe një pytjen, me qka mërëni ju, ju lutem? Qysh vaj spedish edhe ti, atë kalzova është koni kom teze. Po? Pa normal që kënoj edhe unë e kënoj. Aha, do të të ju jeni këngëtare, po më fali, po ju si queni? Ku ko vaj edhe ti ku gjo spodish. Qysh vaj spedish, atë kalzova që e me Sarekes. Dush me dit edhe emnin, ja Behare, ja Sehare. Po, a e keni Behare apo Sehare? Jo Behare e kam, u dam latë raft, ha. Shfar byll mezi, kërës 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 kërës